Nuk ka mundësi të jetë penduar ky drejt dumani. Reagimi SPAK pas lajmit se Ilir Meta porositi vrasje në vllajt të ish deputetit socialist. Artan Hoxha del me deklaratën e fort. Gazetari Artan Hoxha ka reaguar sërish pas deklaratës që bëri sot SPAK në lidhje me dëshminë e Nureddin Dumanit dhe lajmin që përfol mbrëmjen e djeshme në një emision televiziv. SPAK përgjenjështroi Artan Hoxhën dhe deklaron se shteta si nën hetim në dë nuk ka deklaruar asnjë të dhënë në lidhje me presidentin e Republikës së Shqipërisë. Edhe unë kështu mendoj, nuk ka mundësi të jetë penduar ky drejt dumani, se ka bërë lëmsh dynjan, shkruan Hoxha.